Draft opinioni, tashmë është miratuar. Asambleja Parlamentare voton pro antarësimit të Kosovës në Këshillin Evropian. 171 deputet votuan pro, 29 kundër dhe 11 abstenuan. Për të miratuar nga Asambleja Parlamentare e Këshillit Evropës, duhej një shumicë prej 2/3 të votave të antarëve të pranishëm në mbledhje. Paraprakisht Asambleja hodhi poshtë amendamentet e propozuara nga Serbia dhe tani çështja kalon në duart e ministrave të jashtëm të Këshillit Evropës, të cilët mblidhen në muajin maj dhe vendosin përfundimisht nëse Kosova do të bëhet antarja më e re e organizatës. Shumica deputetëve prezent në asamble u shprehen pro Kosovës, madje deputeti ukrainas e tha në shqip: "Kosova është Europë." Po ashtu deputetja turke në Asamblen Parlamentare të Kies u shpreh: "Jam me priardhje nga Kosova e mbështes me zemër antarësimin." Serbia ishte e pafuqishme ta pengonte shumicën e votave të deputetëve të pranishëm. Deputetja serbe tha se raportuesja greke Dora Bakojanis, e cila rekomandoi antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, do të hyjë në histori duke e shkelur të drejtën ndërkombëtare. Ajo tha se asociacioni nuk do të themelohet nëse Kosova antarësohet në Këshillin e Evropës. Vendimin e Asamblesë Parlamentare për Kosovën e përshëndetën krerët e lartë të politikës në Kosovë dhe në Shqipëri. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani u shpreh se ky është një vendim historik në rrugtimin evropian të Kosovës dhe dëshmie për kushtimit për drejtësi, barazi dhe përparimet themelore të demokracisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti beson se faza e ardhshme do të përmbyllet me sukses. Dhe me antarësimin e Kosovës, Këshilli i Evropës fiton një demokraci të re dhe të gjallë, ku sundon ligji dhe respektohen të drejtat e njeriut. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj përshëndeti vendimin e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës dhe nënvizoi se hapi final në maj shënon edhe momentin e merituar për të festuar. Për ministrin për Europën dhe punët e jashtme të Shqipërisë Igli Hasani, rekomandimi i Asamblesë Parlamentare të Këshillit Evropës për antarësimin e Kosovës është një njohje e progresit dhe potencialit të saj, është një dëshmie për kushtimin të Kosovës ndaj vlerave europiane. Hapi tjetër, Komiteti Ministrave, shkruan Hasani në Facebook.